Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve të paligjshme në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës, në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponia, në vijim të operacioneve të njëpasnjëshme për goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e narkotikëve, bazuar në informacionet e siguruara se në pjesën e bagazhave në autobusin e linjes Tiranë-Tropoj, kishte lënë narkotike të përpunuar si çokoladë. Menjëherë kanë organizuar punën dhe kanë finalizuar operacionin policor të koduar linja. Gjatë këtij operacioni në Kurbin, shërbimet e policisë kanë ndaluar autobusin ku dyshohej se lënda narkotike ishte dhe pas kontrollit në pjesën e bagazheve në këtë autobus është gjetur një çantë brenda së cilës kishte 15 pako me lëndë të dyshuar narkotike kanabis e përpunuar si çokoladë, të cilat pas peshimit rezultuan rreth 3.1 kg. Në përfundim të veprimeve u arrestuan në flagrancë shoferi i autobusit, shtetasi Albani Smalaj, vjeç 43, banues në Tropoj për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve. Ndërkohë vijon puna hetimore nga ana strukturave të policisë për identifikimin dhe kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale.